Tiruaj bënë udhëtimin shumë sa dashur. Një opsion smart që ti duke dashur shkon për një udhtim të bukur, jo vetëm ti dhe i dashurit apo ai që deri tani është dashur. Sen fel lidhja midis çiftit është, ëh? Fotografia dhe u ngelet kujtim fëmijëve, mund të ndodhë edhe kjo. Dhe është jo e rrallë, e bëjnë edhe këtë. E di se çfarë ne jemi në not kryq kulturash, në sensin që tradicionalia ballkanike është kjo që ne tham, familja e shenjta me dasmën të stërzgjatur për një javë tradicionale dhe pas e krau tjetër janë në filmat hollywoodian që dhe ne pëlqejmë atë festën ashtu si në Hollywood. Mirë, por nuk është se është fort në traditën tonë. Dhe deri më parë, para viteve 2010, le të themi, ka qenë gjithmonë që financonin prindrit dhe ata në një farë mënyrë dhe kushtozonin llojin e dasmës që do bëhet. Sot fëmijët janë të arritur vetë, atë fëmijët po e quajon, po fakt fëmijët e këtyre prindërve. Janë të arritur vetë, kanë financat e veta, dhe ata vendosin se do ta bëjnë dasmën e tyre. E kam bërë unë në 2005, dhe shumë ka bërë këta më mrapa, të njëtin që... Si e ke bërë të 2005? Që e vendosa vetë, të këtë fërëftova dhe vetë, këtë desha vetë, ashtu, pagova vetë, gjitha me rratë. Kjo tradicionalia e Balkanit, po vazhdon, bëhet... Në Shqipëri, apo kanë ndryshuar? Po, sepse dasmën e kemi të shenjtë, është sikur thyet jeta e drejta nishme, problemet që ka pasur, na duket sikur po ta kalosh të pragun e martesës, nuk do të kesh më këto probleme. Prandaj edhe ndihmojnë financiarisht çiftet e reja, prandaj edhe ne jemi aty për t'i asistuar, jo ne si profesionistë, familjarët e tyre, dhe pastaj ne. Pastor, vazhdon të ngelet martesa si kulmi i arritjes së një familje, në kuptimin, shpeshherë është ajo që po thoshte edhe Mandi, është pak dëshira e prindërve që të shikojnë vajzën të veshur me bardha apo të shikojnë djalin që sjell nuse në shtëpi. Është kjo tradit mbizotron, i ka qëndruar pavarësisht dhimave modernizimit, dhe gjithçka e tjetër që na vjen nga bota evropiane. Shiko, un di një gjë, të paktën un jam malësor nga malësia e madhe në Shkodër. Ne dasma gjithmonë kemi patur traditë që ishte e zbukuruar në çdo lloj drejtimi. Si kanë qenë traditat atje? Po, kanë qenë, dhe më thonë, traditat kanë qenë që kur shkoje me rejnusën, qante, vajza, me uji, kapej me të shkopit e gardit shpis dhe me kësës du me ikë. Edhe... Po, sepse duhet me të regu që nuk e do. Të regoj një gjë shumë bukur, është e vërtet. Qante, se i vinte për qarë, apo duhet qante? E para duhet të regon dhe që kështë shumë dhimi që përlargoj nga familjarët e vetë. Por unë besoj që një të vërtet këtu ka. Atëhere, më falë pastor që ndërpreva, dhe më thënë, në ilustrim të kësaj, atëhere vajzat nuk është se kishin shumë jetë, ishin mrena 4 mureve të shpisë që nisnin pajën dhe deri këtu mbeti. Sigurisht që ndryshimi jetës, largohesh nga familja mëmë, aty ku këti ke lindur, o babë, si ta quajmë, paterna familja, dhe shkoni në ca njerëz pa njohur që nuk e di se si do cilën me ty, kjo t'i e frikë për t'ju. Dhe martesat bëjshin dhe në moshë njëmë. 17, 18, 19, 20, që jam edhi. Nuk do kishte pas siguri kjo vajza, unë besoj që ato lotët kanë qenë vërteta. Kanë qenë vërteta, po pastor, po të rëkoj? Jo, është kjo që thotë Mandi, është shumë e vërtet, sepse ne në traditën tonë nga veriove kemi që vajza linë në shpinë e hujë dhe shkënë shpinë e vetë, që është skandalozë, po kjo është tradita. Nuk e një fjesë të tërë? Jo, ta shi po të gjojë. Vajza linë shpinë botës dhe shkënë shpinë vetë. Martohet vajze e gjajstim, kjo është histori e vërtet, dhe kisha shku me një qift anglez në dasëm. Dhe, po kjo, në pas viteve 90, dhe dhe po thonë, vajzat atyre viteve s'kishin shumë arsye për me qajtë dhe që bane, një herë që anë të njëna motër brenda, një herë tjetër dhe me kësë po që anë të kjo, dhe kur dolja u kap të ato gardhi dhe kjo anglezi erdi i terrorizuar, ta do të avrasin që ka, kjo të që qajtë. Dhe kanë ndryshuar që tani më shumë që ajnë burët se sa vajzat kur martonë. Do të zbulojmë dhe këtë përsen, por me që jemi këtu të traditat e zakonit, kemi dhe gazet Tarën tonë Angela, cili bashkë, cila ka studiuar pak tradita zakonet, jo vetëm në verisi që nga të regoj pastori, po me sigurit e zonat të ndryshme kanë tradita të ndryshme. Po edhe shpreje sa shumë kemi kërë vëmë në ajo tasë. Po, që Angela, nga të regoj pak, qëfar ke zbuluar? Ju përshëndes, për parës të danis me shpreje, në fakt, dodoja që me shpreje apo me ato elemente tradicionale të dasmave, disa prej të cilave në fakt u përmëndon edhe aty në studio, por dua që të dalë të tregoj disa të dëna, sa i përket numrit të beqarve në Shqipëri, referuar censit të 2023-it, nga i cili rezulton se 323.000 janë persona beqarë në Shqipëri.